Kemi shtu naj sen? Jakup, kushdo koftë që të ka thënë ty, dije se është tu lujtë me ty. Hmm? Që kenë këto fjallë, mëre? Ja, këtu menjëherë zona do të më marrë vesh. Pse? Se sanet që nuk i din, s'është mirë me fol. Zonë, me qiti nati, derën e Jakupit s'munesh me çel. A je tu menu për ta? Me m'ngu mu, unë kisha thonë mos i meno hiq, se ata mezi s'presin, qështu kanë qef me të pa. Jo, Lejl, nuk jam tu menu për ta. Po, janë do sene që kanë ndodhë shumë ma moti. Përcjelle Jakupin, veç ki kujdes mos të sheh kërkush. Edhe më shumë i keq se kjo bisedë ka me met veç mes neve dyve. A për Omerin e ki a? Për kon tjetër. Ti e njeh ma s'miri atë djalë. Çfarë djali është? Omer, njerëzit e mirë shpesh nuk e shohin këtë punë probleme. Jo, unë këtë punë e kom pa edhe ma herët. Mos harro çka kom thonë, Veton. Jo, jo, ato s'janë konë veç fjalë. Njeri t'i lujti qirja kur i thash. Po s'un i bon këto lojna be Valmir ti. Le be burrë. Që s'lajmërohet pra. S'ki faj. Nuk takojnë këto sene. Po kur t'i ki njerëzit e ligë afër, qështu vjen hesapi. Hej, lej njerëzit, po ça janë ato fjalë që m'i ke çu? Mam, Shefki a s'ke tu fol për diçka normale. Di diçka, di çka me ba unë. Jo, mam, s'ki çka bën, po... Kurrë s'kena me hypë ma me këto, ky koka kriminel. Po qysh u ik, pa ajo fmi është. Çka janë do fjalë që i nita për një fmi? Kanë me përqaf pare ma shumë, si.